pas një dekade gjykatësit serbe-shqiptar sërish bashk. Kryetari gjykatës themelore të Mitrovicës, Nikola Kavashiç, bëri të ditur se në objektin e gjykatës që ndodhet në jug të Mitrovicës, do të funksionojnë departamenti përgjithshëm për kundërvajtje, për të mitur dhe departamenti sankcioneve penale, ndërsa në veri do të funksionojë departamenti përgjithshëm i veprave penale dhe ai i veprave të rënda penale. Kao i svaki početak je težak, Sikur çdo fillim i sicilës punë që është i vështirë, na pret një punë komplekse dhe afatgjate. Unë shpresoj se gjithçka do të përfundojë me sukses dhe pas përgatitjeve teknike shumë shpejt do të fillojë gjithçka së funksionuari në kapacitet të plotë. Unë nga natyra jam optimist dhe nuk kam zgjedhur një mënyrë të tillë të organizimit. Thjesht ne duhet të punojmë nga ajo që kemi pranuar prej politikanëve, kështu që duhet të përpiqemi që çdo mungesë ose problem ta zgjidhim bashkarisht me marrëveshje. Unë do të jemi nominuari në veri, mirë po siç po e sheni, dita ime pare punës ka filluar këtu në jug. Do të thotë nuk do të jem vetëm në veri ose këtu, unë do të jem edhe në Vushtri, LPS-ave, Zubin Botok, me një fjalë kudo që është e nevojshme prezencë. Në anën tjetër, njohësi i fushës së drejtësisë, avokati Musa Damati, tha se është e rëndësishme që legjislacioni i Republikës së Kosovës të zbatohet në tërë territorin e saj. Për mua si avokat rëndësi ka që legjislacioni i Republikës së Kosovës të zbatohet në tërë territorin e saj. Dhe uroj që me këto marrëveshje diskrete, shtetërore, më vonë të mos na dalë edhe ndonjë gjykatë e shkallës së tretë, e cila do të cënonte parimin unifikues të sistemit gjyqësor. Me marrëveshjen e nënshkruar për drejtësi në mes të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, kryetari i gjykatës themelore të Mitrovicës është caktuar të jetë serb, ndërsa zëvendësi i tij shqiptar. Përderisa kryeprokurori i prokurorisë themelore të Mitrovicës është shqiptar, ndërsa zëvendës prokurori serb. Numri i përgjithshëm i gjykatësve në gjykatën themelore të Mitrovicës do të jetë 14 shqiptar dhe 11 serb.